Në zonës përshëndetja, do flasim sot për dreqkrimin e bashkëtingëllores H. Le të fillojmë dhe të shohim rastet kur kemi bashkëtingëllore H. Çfarë dim për bashkëtingëlloren H? Dim që është një bashkëtingëllore e shurdhët, e pazëshme. Si e till, na e vështirëson pak punën pasi mezi dëgjohet. Në përdorim, ajo del në të gjitha pozicionet e mundshme, pra mund të jetë në fillim të fjalës, në trup të saj apo në fund të saj. Le të ndalemi në rastet kur kjo bashkëtingëllore është në fillim të fjalës. Dhe kryesisht në fillim të fjalës do ta gjejmë në disa fjalë të burimit shqip dhe në disa fjalë të burimit turk. Le t'i themi pra t'i përmendim. Kur flasim për përdorim të këtyre bashkëtingëlloreve, si r dhe h, kemi thënë që nuk ka rregulla të përcaktuara. Thjesht fjalët mësohen, fiksohen në mënyrë që t'i përdorim sa më sakt. Në disa fjalë të shqipes, si këto që do të lexojmë më poshtë. Ha, habit, hart, harroj, hedh, hell, heq, her, hero, hesht, hal, harabel, hardhi, hark, hardhuc, heshtë, hënë, hi, hingëllin, hinkë, hudhër, hutoj, e tjerë. Pra këto ishin disa fjalë të fjalorit të shqipes, të cilat kishin bashkëtingëlloren h në fillim të tyre. Në disa fjalë të burimit turk, si haber, hajat, hajdut, hajmali, hak, haliç, hall, hurm, hall, halk, hamal, huq, har, hyzmet e të tjerë. Le të vazhdojmë në tutje me fjalë të cilat e kanë bashkëtingëlloren h në fund të tyre. Ndodhet kjo bashkëtingëllore në disa folje si deh, fshe, fto, leh, mi, mpre, ndi, nxe, njo, shkre, sho e tjerë. Dhe po kështu ndodhet në disa emra, pra jemi gjithnjë në fund të fjalës. Ah, ah në këtë rast nuk është pastirma, por druri i ahut, gja, gjuna, kra, moh, pa, ple, sha, tezgja e tjerë. Gjatë leximit të këtyre fjalëve që shkruhen me bashkëtingëlloren h, hasëm disa fjalë të cilat ne nuk i përdorim shpesh në të folurin e përditshëm. Si fjala harr. Harr është një folje që ka kuptimin heq barërat e këqija ose rralloj, krasit, ki. Haliç është copë vogël guri, ndryshe me kuptim të figurshëm përdoret hedhurin apo mbeturin. Mi, prashis, dhe mo, do të thotë mohimi diçkaje, të mos pranosh, të të bën fajtor në një moment të caktuar. Vazhdojmë më tutje. Gjithashtu, bashkëtingëlloria h do të jetë në trup apo në mes të fjalës. Në, format jo veprore të foljeve me temë në zanore. Si të këto folje, lahem, lahesh, janë folje në kohën e tashme të jo veprores mënyra dëftore, apo në kohën e pakryer, lahesha, laheshe e tjerë, apo në mënyrën urdhërore në dy vetat që ka kjo mënyrë përsëri në formën jo veprore, lahu, lahuni e tjerë, kthehesh, kthehesha, kthehesh e tjerë. Pra, do ndodhet në mes të fjalës në format jo veprore të foljeve, por të foljeve, tema e të cilave del me mbaresa, me zanore. Falni. Së dyti, në disa folje të tjera që nuk i përmbajnë ndonjë rregulli të caktuar, si në këto folje, dihas, gërhas, luhas, mahnit, pohoj e tjerë. Në mes të disa emrave, grahmë, krëhër, krehër në fakt, lehon, lohë, vjehër e tjerë. Tek disa mbi emra përsëri në mes të tyre, i lehtë, i zbehtë, i ftohtë e tjerë. Dhe po ashtu, këto fjalë pra ishin të gjitha të burimit shqip, pra ishin fjalë nga shqipja, do gjendet në disa fjalë të burimit turk si aheng, ahur, bahçe, behar, çehre, duhan, mëhall, kasapan, mahmur e tjerë.
Le të shpjegojmë dy nga fjalët që ne i pam gjatë leximit të fjalëve që shkruhen me h, por që nuk i përdorim shpesh. Fjala lloh do të thotë borë e përzier me shi apo borë e përzier me breshër, por ndonjëherë përdoret edhe në kuptimin kohë e keqe. Fjala mahmur do të thotë përgjumësh ose në gjendje të dehur. Do të shkruhen me h gjithashtu. Fjalët hamendje, i hapët, harkëtar, hingëllim, hidhërim, ftohje, i ftohtë, krahasoj, krehje, i krehur e të tjerë, si dhe të gjitha formimet që vinë prej tyre, të prej ardhura apo të përbëra që kanë një rëndim që ka një nga fjalët me bashkëtingëllore h. Por tregojmë kujdes në ato fjalë që nuk shkruhen me bashkëtingëlloren h dhe nuk do të shkruhen me h këto fjalë: arushë, avaz, avli, eci, shpesh ne themi heci, e përdorim gabim, esëll, iki, memur, yll, vete apo vetja vetes e tjerë, pra për emri vetvetor, dhe formimit prej tyre si përvetsoj vetvete e tjerë. Pra këto janë fjalë të cilat nuk shkruhen me h. Le të sqarojmë dhe dy fjalë që ne i hasëm gjatë leximit të këtyre fjalëve. Është fjala memur. Memur do të thotë në punës turk. Shpesh merr kuptimin burokrat, njeri që i pëlqejnë letrat. Këto ishin disa nga njohuritë rreth përdorimit të bashkëtingëllores h në fillim, në fund dhe në trup të fjalës. Takohemi së bashku orën tjetër.